Kuvendi i Shqipërisë ka 82 deputet të ligjshëm, përfshirë dhe 3 deputetat e opozitës, të cilët nuk pranuan të djegin mandatet sipas vendimit politik të partive përkatëse. Çdo numër tjetër përtej këtij, jo vetëm në që e thellon këtë krizë, por sigurisht që nuk ndihmon as në kapërcimin e kësaj situate, pasi çdo numër tjetër është i kontestueshëm në të gjitha planet, si në planin kushtetues, planin ligjor, në planin procedural, në planin politik dhe në planin moral. Jam i gatshëm për të dyja ekstremet. Që nga dorëzimi i mandatit tim si president, mbasi të sigurohem që vendi ka një zgjidhje politike, parimore, kushtetuese, solide, që e çon përpara, e deri tek sakrifikimi i jetës sime si Salvador Allende për të ndaluar instalimin e një junte që mund ta kthente Shqipërinë 30 vite pas. Pra Ilir Meta është i përgatitur për të dyja.